Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotri nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Vendimi I fundit I qeverisë për rritjen e pensioneve me 1.4% ka shkaktuar ilaritet mes pensionistëve. Rritja është aq e vogël saqë pensionistët me shtesën e miratuar nuk mund të bëjnë thuajse asgjë. Për këtë arsye kur ne I pyetëm se si e kanë pritur vendimin e qeverisë për rritjen e pensioneve, ata përgjigjen me buzën e gaz, duke thënë se më mirë do të ishte sikur pensionet të mos rriteshin fare. Në vlerë monetare rritja është mesatarisht 1.400 lekë të vjetra, që në fakt nuk ndryshon asgjë në masën e pensioneve. Të moshuarit janë të pakënaqur me rritjen e pensionit të tyre me mbi 1.400 lekë të vjetra. Ata thonë se kjo vlerë nuk mjafton për të blerë asgjë, në kohën kur kosto e jetesës së tyre është e lartë. Pensionistët e quajnë qesharak vendimin e qeverisë për rritjen në masën 1.4%. Madje ata shprehen se do të ishte më mirë, sikur qeveria të mos e bënte fare këtë rritje, e cila nuk është as pak e dukshme në pensionin që marrin. Mendim keni për këtë rritje me 1.4%, çfarë mund bëni ju më aq? Për mua kjo është një tallje dhe ne I kuptojmë dhe këto problemet që ka qeveria, jo vjedhja bankës, jo problemet e keshit, jo humnera, gropa e zezë e tjerë, por më mirë mos ta jep të fare. Mendoj unë, 1.000 lekësh, një bukë, s'është asgjë. E, po shtë thuash për këta shikojnë për gjepat e tyre, për ne pensionistët as me ndojnë as gje, këta talje me neve pensionistët. Rrita e 1.4, 1.4 I bje 1.700 lek, dy buk në muaj, për dy buk bëhet mua beti. Shtë thuash, letë mirë, si shna shojnë, ashtu në bëjnë, si u do qefi atyre. I zimë popull qeqë. A I po e heqë mje, a I po e heqë bukë në gojës, o po e heqë. Po e heqë. Qa të bëj populli? Qa të bëj të ngrijet populli dhe të gjati e këthet prapshës? Unë kam një mendim që mos a japi fare, është një mendim im. Se ne jemi shumë urt, adhe 1.400 lekë janë 200 lekë dëmate. Më mirë e ti heqë I të pasuroj qeverinë o qëfar më barna jetë I pasuroj. Që është mendim? Jemi pale verdi fare, a I se kur shtarë, Talu fare me popullë, se ka arru disa erë, po këtëra da ishtë talu fare. Rritja me mbi 1.400 lekë të vjetra nuk mbulon asgjë në jetën e pensionistëve, të cilët me parat që marrin nuk përballojnë dot asgjë. Qyteti Durrësit këtë verë ka mirëpritur një organizim të veçantë të quajtur Ditët e Turizmit 2015, ky eveniment I cili mundësoi ekspozimin e vlerave kulturore dhe artistike, si edhe produktet ushqimore dhe kulinarinë e rajonit tonë, shërbeu për të dëshmuar se turizmi në Durrës ofron potenciale të shumta zhvillimi, shumë të mëdha se sa vetëm deti dhe rëra. Çdo verë në Durrës vijnë qindra mira pushues, por përveç bregdetit, potencialet e tjera turistike mbeten shumë pak të shfrytzuara. Vazhdon organizimi për ditët e turizmit në qytetin e Durrësit, aktiviteti I cili organizohet për herë të parë. Ajo që duhet theksuar në këtë aktivitet është që ndryshe nga shumë të tjerë, në të prezantohen panajire të punimeve tradicionale, të verërave të zonës dhe ekspozita me qëndisma me ruaza. Të gjitha këto tregojnë qartë trashëgimin kulturor dhe historike që ka qyteti ynë. Si që shikoni, panajiri vazhdon edhe sot, këtu janë prezent 8 kantinat e qarku të Durrësit dhe interesi për këtë panajir nuk ka munguar edhe nga 3 qytete, nga Berati, Puka edhe Malësia e Madhe. Njerëzit I kanë frekuentuar. Ky panajir do të vazhdoj edhe 2 ditë, paralelisht është edhe galeria me punimet artizanale të grave dhe me ekspozitat e mrekullueshme të magjishme të qëndismave edhe me ruaza. Njëkohësisht është edhe ekspozita e suvenirëve që për mua është shumë I rëndësishëm për qytetin tonë, sepse imi tonë të gjithë zbulimet arkeologjike të qytetit. Të gjitha ushqimet tradicionale që ekspozohen në këto panajire do të dërgohen në shtëpinë të moshuarve në Durrës. Afro 1.500 turist nga 14 vendet të ndryshme të botës kanë zbritur sot duke ju drejtuar qëndrave të ndryshme historike, kryesisht Muzeut Arkeologjik në Durrës dhe Muzeut Historik Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Kruj. Turistët zbritën pikërisht në portin e Durrësit dhe vinin me një prej krocerave të cilat kanë filluar të ndalojnë gjithnjë më shpesh në bregdetin tonë. Deri në fund të sezonit veror, në Durrës pritet që të ndalojnë 11 krocera të ndryshme të cilat do të sjellin më shumë se 10.000 turist.
Në portin e Durrësit kanë bërritur kroqera Thomson Majesty me 1568 turist në bord nga 14 vende të ndryshme të botës. Kjo është kroqera e 4 e këtij sezoni, ndërkohë që në Durrës janë ankoruar edhe 2 veliera luksoze. Ania turistike ka hyrë në port rreth orës 7:30 të mëngjesit dhe është ankoruar në kalatën 5. Ndërkohë mësohet se autoriteti portuali I Durrësit ka marrë të gjitha masat për ankorimin e anijes, kryerjen e shërbimeve të tjera logjistike dhe mikpritjen e turistëve. Nga burimet e agjencisë Pritse mësohet se kroqera do të sjellë 1568 turist nga 14 vende të ndryshme të botës. Pjesa më e madhe e tyre, 1488, janë anglezë. Ndërkohë, të tjerët vijnë nga Irlanda, Spanja, Meksika, Australia, Kroacia, Greqia, Zelanda e Re e të tjerë. Kroqera është pjesë e një turi dyjavor që ka ndaluar në disa porte të detit Adriatik dhe detit Jon. 8 javë më parë ajo mbërriti për herë të parë në Durrës dhe solli 1518 turistë huaj. Kroqera Thomson Majesty, me gjatësi 207 metra dhe gjerësi 28 metra, arrin shpejtësinë 18 milje në orë. Ajo do të qëndrojë gjatë gjithë ditës në Durrës e më pas do të vazhdojë lundrimin e saj drejt Korfuzit. Deri në fund të këtij sezoni veror, në Durrës priten 11 anije të tilla turistike me afro 10.000 turist gjithsej. Në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kryetari Lulzim Basha ka akuzuar qeverisjen Rama Meta se kanë braktisur vendin në mëshirë të fatit. Lideri opozitës theksoi se Shqipëria e Madhe e qytetarëve është krejt e ndryshme nga Shqipëria e Vogël e qeveritarëve dhe klientelës së tyre të ngushtë, ku luksi dhe pasuritë vëna me abuzime dhe korrupsion nuk kanë asgjë të përbashkët me pasurinë e ndershme në shoqërinë e nismës së lirë, por janë një turp dhe një provokim I madh për gjendjen ku jeton shumica dërmuese e qytetarëve. Mbyllja e hetimit për fshehjen e urdhrit për ekstradim të aleatit Edi Ramës, deputetit Mark Frok, është çuarja deri në fund e shërbimit që kryeministri bëri të zgjedhurit tim parlament. Deputeti Froku kërkohej nga drejtësia belge për vrasje, por zyrtarët më të lartë policisë e mbajtën të fshehtë kërkesën e Interpolit për ekstradimin e tij, pasi deputetin fjalë po I shërbente Edi Ramës dhe Ilir Metës me dëshminë e tij në lidhje me akuzën më të rëndë bërë këto 25 vite nga radhët e mazhrancës për porositjen e vrasjes së dy deputetëve nga kryetari I kuvendit. Sipas Edi Ramës, asgjë nuk ka ndodhur. Fsheja e kërkesës Interpolit për deputetin e tij është normale. Normal është dhe lirimi I vllajit të tij Arben Froku për të bërë fushat për Edi Ramën dhe me Edi Ramën në puk e pastaj për t'u larguar në kohë e pa asnjë pengesë. Madje me ndihmën e policisë në drejtim paditur një ditë para se të dënoj me burg për jetë për vrasjen e kryekomisar Dritan Lama. Grupi ynë parlamentar zyrtarizoi për herë të parë në kuvend dhe luftoi çonte përpara drejt një ligji konsensual nismën për dekriminalizimin, nisma jonë e shoqëruar me përqasjen e vendosur për të shkuar drejt një ligji konsensual ka nxjerrë në pa shkallën lart kapjes së kësaj shumice nga krimi. Kjo është arsyeja që dyshja Rama Meta kanë vazhduar avazin duke mbrojtur, rehabilituar dhe kandiduar sërish në zgjedhjet vendore persona me rekordet të tmerrshme kriminale. Rama nuk ka fakultetet për të prodhuar një ligj Rama për arsimin e lartë. Në shumë rastet ngjashme, eksperimentet dhe padia e tij kanë prodhuar vetëm dështim dhe pasoja. Ligji partijeshëm do të ketë pasoja shumë të rënda për arsimin shqiptar, nëse do të ketë fatin e keq të implementohet. Por unë kam bindjen se nuk do ta ketë. Demokracia ka fuqinë e zhvlerësimit me protesta dhe vot popullore të ligjeve të gabuara, të mbrapshta apo amatoreske. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Temperaturat e larta kanë sjellë shpërthimin e disa zjarreve në zonat pyjore të qarkut të Gjirokastrës. Hetimet e deri tanishme kanë treguar se asnjë prej zjarreve nuk ka qenë I qëllimshëm. Për këtë arsye, policia e mbrojtjes nga zjarri dhe e shpëtimit u ka bërë thirrje banorëve veçanërisht atyre në zonat rurale që të tregojnë të kujdesshëm për të mos u bërë burimi zjarreve. Pavarësisht se ndërhyrja e zjarrfikësve ka qenë e shpejtë, duke shuar flakët, dëmet që shkaktojnë zjarret të tilla janë të konsiderueshme.
Gjatë këtyre ditve ku temperaturat kanë qenë tepër të larta, janë shënuar 4 vatra zjarri në qarkun e Gjirokastrës, të cilat kanë prekur zonën e Tepelenës, Përmetit dhe Gjirokastrës. Falënderimirjes në kohë të shërbimit të PMNZ-shës është bërë i mundur lokalizimi i flagëve. Drejtuesit e këtij institucioni kërkojnë sensibilizim nga banorët dhe të tregojnë sa më të kujdesshëm dhe mos të bëhen shkaktar të këtij fenomeni. Situata e zjarreve në qarkun e Gjirokastrës ka qenë në nivele mesatare, do të thënë nuk ka pasur ndonjë zjarre shumë të mëdha masive, por ka pasur zjarre në përpije, kullota, në fshatra dhe kemi pasur edhe një rast në banesë në qytetin e Gjirokastrës. Të gjitha këto zjarre kanë ardhur si rezultati i temperaturave të larta dhe nga pakujdesia e banorëve. Do të thënë hedhja një cigare, sepse zjarrvënie të qëllimshëm deri tani nuk kemi pasur raste të zjarrvënies së qëllimshme. Prandaj dua me këtë rast të porosit të gjithë qytetarët e qarkut Gjirokastrës që të marrin masa, të jenë të kujdesshëm, sidomos këto ditë që temperaturat janë shumë të larta, të ruajnë ambientin e tyre, të ruajnë pronat e tyre, të ruajnë pije dhe kullotat, me qëllim që mjetet ndezëse, sidomos cigare, zjarre, për djegjen e mbeturinave, e tjera të mos vënë për arsye sepse ato sjellin pasoja shumë të mëdha dhe djegje masive të pronave të tyre. Ne kemi pasur zjarre gjatë kësaj periudhe, sidomos në zonën e Rindit, në zonën e Dropullit, në zonën e Libohovës, në zonën e Përmetit dhe në zonën e Tepelenës. Në zonën e Tepelenës kemi pasur më pak zjarre, ndërsa në zonën e Dropullit dhe të Lungjëris kemi pasur më shumë zjarre. Të gjitha këto zjarre kanë ardhur për mendimin tim edhe nga inspektorët e parandalimit që kanë dalë në teren, kanë ardhur të gjitha nga pakujdesia e qytetarëve. Njerëzit që kalojnë rrugës mund të hedhin bishta cingarësh, mund të gjëra të tilla që kanë shkaktuar zjarre të tilla. Megjithatë ne kemi ndërhyrë në kohë shumë të shpejtë, i kemi shuar ato zjarre dhe nuk kemi lejuar që ato të marrin masa për masa të mëdha. Unë dua të bëj edhe një herë thirrje, edhe banorëve të qytetit, po edhe banorëve të fshatit, sidomos banorëve të qytetit dhe të zonës karakteristike të Gjirokastrës, për arsye sepse banesat janë me çati druri. Kanë instalime elektrike të vjetra të amortizuara, të cilat na kanë shkaktuar dëme shumë të mëdha. Për arsye sepse korrenti elektrik krijon masë elektrike dhe kështu arrin në djegje të banesës. Në rajonin e Matit, fshatrat e zonës së Komsisë janë goditur më rënd se të tjerët nga emigracioni i kohëve të fundit drejt Gjermanisë. Familjet të tëra janë larguar duke shitur gjithçka që kanë pasur, deri edhe shtëpitë dhe gjën e gjallë. Ndërkohë bashkëfshatarët e tyre u japin të drejtë për vendimin që ata kanë marrë pasi në fshat nuk kanë asnjë lloj ndihme, ndërkohë që nuk kanë as shpresën se gjërat do të ndryshojnë për mirë në të ardhmen. Numri i qytetarëve matianë të cilët largohen drejt Gjermanisë vazhdon të rritet çdo ditë më shumë, por nga të dhënat jo zyrtare mësohet se numri më i madh i të larguarve nga Mati i përket njësisë administrative Komsi. Banorët e mbetur aty thonë për mat televizion se bashkëfshatarët e tyre kanë shitur kafshë shtëpiake, madje disa edhe shtëpitë e kanë migruar në Gjermani për një jetë më të mirë. Ata shprehen gjithashtu se rruga që kanë marrë është e drejtë pasi këtu nuk i afrohet asnjë mundësi e mirë jetese, e asnjë shërbim siç duhet nga shteti. Ndihma ekonomike që ata merrin nuk ju mjafton të as për bukën e that, shprehen më tej të intervistuarit. Gjalim ka hik një i pari, kanë hik, si pas lehme që thohet, kanë shku dhe 14.000 veta në gjithë rrethematit. E kanë më guzimin nga halli që s'kanë tarna, nuk kanë rëgë, nuk kanë punë, janë thatësirë. Shteti nuk pojnë më fare, as me përkraj, as për zonë. Përkraj e jabë 20.000 lek, 20.000 lek, 25.000 lek, s'delë për kafe, ditë me pimë kafe më burrelë. Kanë shitë, është e vërdet, kanë shitë lëbë, kanë shitë dhije, dele, që kanë pasë, visha, edhe shpija, disa kanë shitë. Si pas të dhonë, mesëm nuk jam që me ku më vesh në umë me tjertë. Po edhe nga fshalim, ka hikë, djalim, përshem ka shku në Gjermani, janë në qatra, në plasë masë në Gjermanisë. Vazil, shpesim, për nuk dihet, është e mundësit, janë të pakta. Për arsye që janë kanë shku shumë, ka shku nga ato të luftës, janë nga Iraku, ka shku nga Siria, nga gjithë shtetet, edhe kështu që zgjidhje duhet punë, duhet punoj njëri, duhet punoj vendin e vet, po s'ka ku të punoj. A shteti s'afro asnjë mundësi. Ujë s'ka, tokë të bësh me ftushë me maj vendin e vet, nuk man vend jot. Kështu që dëbët. Për fshatin mund të kanë hik të paktën nja 2000 veta, këtë në komunën Komsi. Pse i kanë lanë këta shpijat e tokë? Kanë lanë shpijat, i kanë shqit shpija, lëpë, toka, gjitha, kanë hik.
Largimin masiv të banorëve të fshatrave të Komsisë kanë ndjerë edhe ata që punojnë në shërbimin publik. Drejtuesit e taksive Komsi Burrell thonë se edhe puna e tyre tashmë ka rënë për shkak të ikjes së banorëve në Gjermani. Kanë ikë vetëm nga fshatim 40 vjet. Kam bërë këtë spija, kanë shitur. Po, i ka shitur lëpët e delet e gret. Kur të vinë të vapim në kanjo. Çfarë do bëjmë? A mendoni që do të zgjidhen në duhur? Po, po çfarë do bëj këtu? Mami në 100 metrë në detë, sa të rindu, që në të bo? Pa, po, unë pa kur gjemë. Që të bojnë? Po ju vetë tani? Unë për e taksi që du, në gjerë 5 lekë për bukën, ka që. Do të amërë në të vetë, do të amërë në të ju një hap tilë për t'ik Gjermani? Tjem pak ma i ri, po, që më të bo këtu? Kur që të më prënë mund, jemë, më të në që në 30, më të në pleshe, më të në zilë. Në qytetin e Shkodrës, lagjet periferike kanë mbetur prej vitesh të harruara. Investimet publike kanë munguar duke bërë që infrastruktura publike në mjaft prej tyre të jetë të jetë rënuar. Lagja Draçin është njëra prej tyre ku rruga kryesore ka tamam pamjen e një rrugë mali. Pavarësisht se banorët janë ankuar shpesh dhe institucionet vendore kanë premtuar se gjendja do të ndryshojë, realiteti vazhdon të mbetet i njëjtë. Thuaj se në gjithë mbledhje të këshillit bashkiak rruga në lagjen Draçin e qytetin e Shkodrës ka qenë temë diskutimeve për gjendjen e amortizuar në të cilën ndodhet, edhe pse u premtua se ky aks do u përfshinte në projektet e bashkisë së Shkodrës në investimet që ka bërë në rrugën dyqësore, edhe ky premtim mbeti vetëm në letër si shumë të tjera. Në këtë rrugë ka vite që nuk është ndërhyer për të rikonstruktuar infrastruktura dëmtuar rënd. Ajo që paraqitet tani është një pamje që nuk ka nevojë për shumë komente. Në këtë zonë rruga është e ngushtë me gropa, pa trotuare dhe e pa asfaltuar, që të jep përshtypjen e një zone të harruar krejtësisht nga instancat vendore. Në Draçin nuk është ndërhyer asnjëherë as për kanalizimin e ujësillësit dhe as për ndonjë disiplinim apo riparim të tyre. Sa i përket rrugës, tani me ardhjën e vjeshtës dhe rreshjeve të shumta të shiut, bëhet krejtësisht e pakalueshme, ndërkohë që për aq sa ofron kjo rrugë, as në verë nuk mund të qarkullosh normalisht. Banorët e kësaj zone vazhdimisht janë ankuar për infrastrukturën e munguar dhe me problemet me të cilat përballen çdo ditë, por ankesat e tyre nuk janë dëgjuar fare. Ndërkohë që në qytetin e Shkodrës po investohen shuma të konsiderueshme në infrastrukturë në këtë zonë që lidhet direkt me unazën lindore të qytetit të Shkodrës, as nuk merr mundimin askush të ndryhyjë dhe të ofrojë një përkujdesje më minimale. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Tani në sportelet e postës italiane do të flitet edhe Shqip. Posta italiane ka realizuar një projekt të rëndësishëm me objektivin për t'u afruar sa më shumë klientelës së saj, ndërkohë që edhe publiku të shërbehet sa më mirë. Realiteti i ri ku prania të huajve rezident në Itali është rritur ndjeshëm ka bërë që edhe posta italiane të përshtatet me sfidat e kohës. Mirdita, si mund t'ju ndihmoj sot? Hello, may I help you? Welcome in our international post office with Post Italiane. Në Shqip, spanjisht, anglisht, madje edhe në gjuhën kineze. Në Bari, Posta Italiane ka marrë formën e një ndërmarrje të vërtet shumë komshe. Me qëllim përmirësimin e shërbimit ndaj klientëve të vet, Posta Italiane ka zbatuar një projekt të veçantë, disi të paimagjinueshëm në kushte normale. Në disa degë të saj, veçanërisht në qytetet ku ka komunitete të përzierë etnike dhe kulturore, sportelet e postës italiane do të drejtohen klientëve pikërisht në gjuhën e tyre amtare. Biznesi është biznes, e në kushtet e globalizmit, ku e gjithë bota është duke u shndërruar në një fshat të vogël, përshtatja është motoja e ditës me qëllim për të mbijetuar në treg. Nga ana tjetër, posta italiane është ndërruar edhe në një sportel të administratës shtetërore, ku një pjesë e mirë e shërbimeve ndaj publikut që institucionet publike ofrojnë, kryhen përmes postës italiane. Këto shërbime përfshijnë edhe procedurat e ndryshme të rezidentëve të huaj në Itali, siç janë lejet e qëndrimit, vërtetimet e të tjera. Për këtë arsye, kishte kohë që posta italiane mendonte që pikërisht në sportelet e saj të ofronte mundësinë klientëve që t'u drejtohej në gjuhën e tyre. Tashmë kjo gjë nuk është më as ide e as projekt, por realitet, pikërisht në Bari. Klientët, teksa hyjnë në zyrën e postës italiane, kur tërheqin numrin për të ditur radhën, kanë të drejtën të zgjedhin edhe gjuhën në të cilën duan të komunikojnë. Një mënyrë kjo që posta italiane të jetë sa më afër klientëve, por edhe për publikun, është një mundësi që ata të shërbehen sa më mirë.
Deputetët grek kanë miratuar paketën e dytë reformave ekonomike, pavarësisht protestave në rrugë dhe zërave kundër, brenda vetë mazhorancës së kryeministrit Aleksis Tsipras. Megjithatë, kësaj radhe numri deputetëve të mazhorancës që votuan kundër ishte pak më i vogël se sa herën e parë. Pas votimit të dy paketave ligjore, Athina ka rrugën e hapur për të përfituar kredinë e re prej 86 miliardë euro, por kredia do të lëvrohet në këste dhe para çdo kësti Athinësi duhet të përmbush kushtet e reja. Greqia ka miratuar paketën e dytë të ligjeve të cilët do të konkretizojnë disa nga reformat e kërkuara nga Bashkimi Evropian. Me anë të paketës së parë, Greqia rriti taksat, veçanërisht tatimin mbi vlerën e shtuar dhe tatimin mbi biznesin e madh. Ndërkohë që paketa e dytë ka sankcionuar ndryshime në sistemin e garantimit të depozitave në banka dhe më tepër mbrojtje ligjore për biznesin. Në këtë mënyrë Greqia ka kaluar fazën e parë të reformave, duke bërë që të përfitojë fazën e parë të financimeve si pjesë e kredis prej 86 miliard euro. Kredia ka një afat 3 vjeçar dhe do të lëvrohet me këste. Athina, para përfitimit të çdo kësti, duhet të respektojë programin e reformave. Kjo do të thotë se deputetët grek do të duhet që në të ardhmen të miratojnë edhe të tjera reforma të dhimbshme për vendin e tyre. Ndërkohë, sot Banka Qendrore Evropiane ka lëvruar edhe 900 milionë euro të tjera, duke shtuar kështu likuiditetin e disponueshëm për sistemin bankar vendas. Por miratimi i paketës ligjore në parlament nuk ishte një punë e lehtë. Mazhoranca e kryeministrit Aleksis Tsipras vijon të jetë e lëkundur. Parlamenti grek ka 300 vende, ndërkohë që partia Syriza e Tsiprasit ka 149 deputet, por ai qeveris në koalicion me partinë greke të pavarur, të cilët me 13 deputetet e tyre janë treguar shumë më besnik. Gjithsesi këtë herë numri i deputetëve rebel të Syrizës ishte pak më i vogël, por me mbështetjen edhe të opozitës, ligjet u miratuan me shumicë dërmuese. Nga ana tjetër, protesta pati edhe në rrugët e Athinës, ku grupe të ndryshme njerëzish kundërshtuan masat shtrënguese. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizioni në Adrianet ju mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38 dhe në ato të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizioni në Adrianet mund të ndiqni në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën komand të një antene të thjeshtë ju mund të ndiqni krejtësisht falas dhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do gjeni dhe opcionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.